And now we get back to Blindy and the crew on the Morning Club on Radio Club FM 100.4. Enjoy it, people. Aha. Mirëmëngjes. Mirë se keni ardhur në klubin e mëngjesit në valët e Club FM në 104. Un kam kënaqësin, mirëpres si çdo të premte në këtë orë këtu. Mikun ton, kritikun letrar, zotin Agim Baçi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni sot? Mirë, jam. E di që je edhe në prag të finalizimit të një libri që do të ketë disa letrat tuat, po për këtë doja që të flisim më shumë javën që vjen. Kur ta kemi librin dorë. Akoma nuk ka dalë pra. Libri po përgatitet një libër nga Agim Baçi. Për 2 ditë, 3 ditë del. Shumë mirë. Kështu që kush është i apasionuar mbas kritikave letrare edhe gjërave që Gimin ka për të thënë për librat vazhdimisht, le ta di pra. Një libër po kritika. Jo, e di këto janë letrat. Letrat po do t'i hymë ndër asaj javën që vjen. Sot do të flasim me dakordsin e të dyve, e të treve në fakt, për Tom Sawyerin. Aventurat e Tom Sawyerit. Në fakt siç po flisim edhe dje bashkë, them, si e kemi lënë Tomin pa asnjë në pa përmendur po. Ai Tomi që zbesoj se ka shtëpi që nuk e ka diskutuar, domethënë kur ka pas fëmijë dhe nuk ja di emrin, ai Tomi që jeton kështu domethënë dhe në fakt e lexojmë ne, e kam rilexuar tani për shkak se duhet ja lexoja ti mbiri. Dhe kuptova që po e përjetoja sërish, domethënë, dhe vetëm po shfrytëzoja rastin që po e lexoja ti mbiri të vogël. Për ta shijuar vetëm, domethënë. Ose sepse po e shijoja vetë. Kishte të kapeshë me Tom Sawyerin. Më rikthyen gjithë ato momentet, ai moment i famshëm kur ai i fut ngarë gjithë fëmijët e lagjës për të lyer gardhin që kanë në topoli dhe me ato ident që është ajo loja e përhershme, si do ta bëjmë fëmijët sot, do ta marrin si detyrim apo mund ta marrin si argëtim, apo mund ta marrin si, domethënë, do janë qaraman gjithmonë kur i lëm diçka për të bërë, apo do kanë atë sportivitetin për të qenë, se zakonisht fëmijët sot duken sikur i çikë të lastuar, nuk i le dot një porosi. Është vërtet. Ben... Shikoj, kur unë isha një fëmijë vogël, për Tom Sawyerin e mbaj mend që ka pasur edhe një po themi film vizatimor që ishte italiani diku. Edhe ishte një emër aq i dëgjuar edhe para se ta kisha lexuar librin, sepse libri ishte në fakt shumë i vështirë për të gjetur, kishte pak kopje ti, pastaj doli një botim, edhe ai shumë i vështirë për t'u shtënë në dorë, me thënë drejtën, dhe sepse kishte një kërkesë kaq të madhe, kështu që ky personazh Tom Sawyeri qose ishte rritur këtu, e kishte dëgjuar, e dije, edhe ishte shumë tërheqës. Edhe kur nuk ishte i sigurt se çfarë përmbante libri. Pastaj e kam lexuar librin më vonë, që është një roman i botuar fillimisht në vitin 1876. Çfarë mendon e bën kaq tërheqës për breza e breza, për kontinente të tjerë, ngjarjet ndodhin aty në buzë të Mississipit, në lum, në një Amerikë që s'është më në fakt. Se ka ndryshuar, por çfarë bën këtë? Me Hakun, me Joe Harper, me Bekin, patjetër pastaj se Bekin është shumë. Me Bekin, romanca e madhe po. Me Bekin kur po i lexoja ti mbiri, po mendoj. Bekin Thatcher. Domethënë do ta pyesim tek kush është Bekin? Domethënë kush është Bekin rreth rrotull? Sigurisht ka një Bekin. Unë kam lexuar shumë më vonë se sa të kishte ardhur Bekin rreth rrotull, domethënë në raportin e kësaj, dhe sepse nuk kam lexuar në atë fëmirinë e hershme Tomën, domethënë nga që ka rënë dorë më vonë. Do sa kur kam qenë gjimnaz dhe po ishin libër që nuk ka kohë. Dhe kjo e bën Mark Twainin madhështor. Është dhe Huckleberry Finn, domethënë që ka nisur pikërisht në këtë lloj raporti që është ka lidhje me Tomin, që është libër ndoshta në letësinë amerikane konsiderohet fillimi i letësisë madhe, domethënë me ato sepse është një përshkrim i Amerikës edhe në gjithë botën, domethënë, por Tomi ka atë lirshmërinë e një fëmie që duam ne të kemi qenë për vete dhe të kemi fëmijët tanë, domethënë, me atë lëshmërinë për të parë çdo gjë, për të kapërcyer ato situatat, për domethënë, për edhe aventurën brenda, sepse kapiten. Ai unë përshkruaj të gjithë frikat e momentin kur ai me atë varkën e lehtë, domethënë, me ato valët që më frymet kur shkon te ishulli, që quhet ishulli i Aladinit, domethënë, dhe ka frikë nga indianin që se mos e vrasin mën. Në edhe raportin, në edhe aventurë, aty rëmbehet kushdo në çdo cep të botës për të kuptuar që fëmijëria e ka gjithmonë këtë lojën, këtë adrenalinën, këtë dëshirën për të kapërcyer kufirin që na lën, domethënë, dhe Tomi është pikërisht nga ato që qëndron me një këmbë e ka kapërcyer kufirin, me një këmbë është kthej në natyrshmërinë e tij, dhe prandaj mbetet gjithmonë sepse prek dhe realitetin në ëndrrën e çdo fëmije, domethënë, bën të mundur që ose siç them unë që ne mbetemi fëmijë gjithjetën nga pak, domethënë, pavarësisht se tregojmë, kështu që e fëmijëria mbetet në ne. Është vërtet? Ai Tomi
Secili mund të gjejë diçka. Lëvrim. Kam përshtypjen unë se Secili për nesh mund të gjejë të paktën një tipar të vetin tek tek Tomin, por në mos e Tomin, pastaj tek tek shokët e tij, te Haku e te tjerët, po unë mbaj mend për shembull romantizmin e tij në imagjinatën sikur ky kishte vdekur. Mm-hmm. Se çdo të bëj kur kyt mos ishte më. Dhe kjo është një çështje që fëmijët e përfitojnë. Cili fëmijë në botë mund të mendon po? Ti iki unë nga shtëpia dhe ju do qani për mua. Mm-hmm. Dhe kjo është një çështje që gjithë fëmijët e kuptojnë se si të gjithë do qani për të kur ai të mos jetë më. Kërkon të provojë, kërkon të provojë rëndësinë e tij, rëndësinë e tij, mungesën e tij. Domethënë dhe Tomi këtë dhe Mark Twain e ka thënë përmes Tom Sawyer. Në mënyrë në mënyrë që është momenti kur fëmia rrotullon, ndoshta edhe i gritur, po fëmia domethënë imagjinon atë rrethin njerëzve të cilët dhe i pëlqen shumë ajo ideja që tani për këtë ka bërë çka bërë, domethënë janë tuf njerëz cilët po përloten, po mendojnë gjatë, po rrotullohen për të, domethënë, dhe kjo i ngushëllon në atë konceptin që nuk janë vetëm. Dhe fëmit nga raporti i imagjinatës, atë që ne të rriturit ndoshta në një herë nuk e themi, e kërkojmë me këtë lloj atmosfere, domethënë që ora un jam dikushi, sepse po mos ti mund ka disa njerëz që shqetësohen, domethënë dhe duhet shqetësohen sepse un mungoj tek ata nëse nuk jam, domethënë dhe në fakt ai e jep raportin edhe atë klithën që ka Tetopoli për problemet për dhe trishtimin e madh kur ajo nuk e gjen kur është duke e kërkuar kur ky ka bërë ato lojrat e fundit kur ka marrë Kavanozin me Recelle dhe që ajo domethënë dhe shëur në të gjitha pikat e librit aty mund ta jetosh fëmirin dhe mund ta kujtosh fëmirin dhe mund të domethënë lidh një marrëdhënie. Unë nuk besoj që ka lënë dikush Tom Sawyerin kështu dhe nuk i ka mbetur mendi gjatë si libër ose nuk ka mbetur aty domethënë për të përjetuar gjëra për të rikthyer fëmirin vet për të kuptuar fëmijët e tyre, domethënë fëmijët e tij që kanë nevojë për këtë lloj. Sepse janë një grup librash që mendojmë, shumë prej nesh bien dakord që janë ata libra që kalojnë brez pas brezi dhe i përkasin fëmijëve. Dhe çdo vend mund të ketë tijat, siç suedezët për shembull Nils Holgerssonin apo po themi italianët Pinokun, atë tjerë personazhe që vijnë nga. Por nëse ka një kanon letërsisë amerikane për fëmijë, pa diskutim që Tom Sawyer edhe ndërkombëtarisht pasaj Tom Sawyeri është si thua guri që sjell letërsia amerikane në këtë ndërtesën e personazheve, David Copperfield nga njëra anë, domethënë është shkruar për librat për fëmijë, Liza në botën e çuditëra, po them janë gjithë këto. Po dhe edhe ky është një kontribut shumë i madh, shumë i rëndësishëm. Mark Twain konsiderohet nga themeluesit e humorit modern, domethënë dhe ai ka dhënë libra të tjerë të cilët qoftë shqiptarët për shkakun kanë parë film dikur dhe janë e kanë parë më shumë para shumë ndryshimeve që e çeku 1 milion ai e personit që nuk ia thyen askush, domethënë se si hapitet përballë pasurisë teatrit dikush. Siç janë tregimet tek përmbledhja e zgjalla apo ka vdekur që ka pafundësisht aty tregime të cilat të mbeten në mendje gjatë. Është nga dhe Huckleberry Finn padyshim, janë libra të përbotshëm, por padyshim që kur kthehem Tom Sawyeri mban një lloj flamuri të veçantë tek historitë që na ka sjell, sepse Tomi mbetet Tomi që trondit shumë gjëra ose që na lidh me shumë gjëra, domethënë të paharrueshme për ne. Dhe në mënyrë të çuditshme po të flasim me njerëz të moshuar, kuptojmë që atyre u kthehet fëmijëria. U kthehen kujtimet e fëmijërisë. Ka dhënë tjetër për shkakun që mund ishte ndoshta për këtë brez shërben diçka tjetër. Se po themi fëmijëria jon, edhe pse ishim në qytet për shkakun, po dikush tjetër mund të qenë më në periferi apo në fshat. Ishte më ngjashme me fëmijërinë e Tomit, që ishte po themi 876-s kur është botuar libri. Se që është kjo fëmiri tani me fëmirin e Tomit. Sepse ne ishim ende të lirë të luanim, të dilnim, të bridhnim, të vonoheshim, të hypnim në pemë, të zbrisnim, të i bënim të njëra, jemi nga truar në për kupton? Shko në për të në Shiraku, shko të uzina në verë, fudëm. Mone kam përjetuar, duke uritur në Shiraku. Në lumë, në ato. Kam pas dhe lumin dhe. Sot fëmijet nuk i kanë këto, nuk di më fëmijet ashtë që shkojnë lanë vetë në lumë, të pak të njohë këta të qytetit, a? Kështu që është edhe një kohë e humbur në një farë mënyrë, është edhe, mendoj unë, edhe një nostalgji, një lloj pikëllimi për ata që nuk janë më, e ndoshta për një të rritur që lexon si ti që përfiton nga leximi me djalin, është vajtimi i fëmirisë që kthehet. Më kujtohej që ne në fshatin tonë kishim lumin erzen, domethënë që kalonte në fshat dhe shkonim lashim pa lejen e prindëve dhe kishim një komshie
Rahmeti pas shpirti që do vinte na merrte rrobat dhe i çonte te shtëpia tana për të na ndëshkuar, domethënë, dhe i çonte. Çi do shkonin në shtëpi me breg. Në ndonjë lloj raport, në rastin më të mirë. Po. Në rastin më të mirë ajo që thua ti. Ke pasur të kishim mos ata. Tenjera për shkak të vjedhësh, në thonjë za fruta për shkak. Ne shkonim për të vjedhur, për të kapur kumbla, për fiqe, ishte gjithmonë një xhaxhi që na ndiqte, ke dy xhaxha në fakt, po s'pëmë mend. Me vrap. Me vrapën me shkop, domethënë, njëri o tjetri. Edhe këto ndodhin, këto ose vajtja në pishina dhe hyrja nga gardhi, sa çunat moshëstime e din që ne hynim se nuk na linin, jo se s'donin, po hynim nga gardhi për pishinë. Jo se kanë bërë dot në fëmijëri, mund ti tek të ta bën pastaj 30, 40, 50. Ajo që bënim ne, gjimin për të pishinën paktën, aty ku janë tani ca gropa të mbyaja monstruoze, ishte një fidanishte dikur. Dhe ne, nga që duhet hynim nga gardhi, duhet të ishim me rrobë banjo, që të mos binim sy, nuk mund të hynim me rrobat, duhet bënim sikur ishim plazhista. Kështu që duhet fshinim rrobat jashtë, me shpresën që kur dilnim prapë nga gardhi, ato do ishin akoma atje. Kështu që mbulonim me hala pishashe situata. Cilit prej tyre pastaj nuk i kujtohet, domethënë atij ose asaj nuk i kujtohet Tomi. Tomi mbetet nga ato pikturat e përhershme të librave që do të e ka fituar për shaporën e vetë, domethënë, përjetshme, dhe Tom Sawyer është një personazh që do jetoj të paktën sa do ketë lexues në këtë botë. Është kjo është e sigurt. Një ditë tjetër dua që të flasim edhe për Huckleberry Finn-in, ai përfaqëson tjetër gjë në termat letërsisë se vazhdimësisë, por donim që ti ndani, nuk donim që ti përzinim. Patjetër ka një përfshirje tjetër, domethënë, ka një dimension tjetër. Aty nuk mbetet më thjesht loja e Tomit, por ka një dimension tjetër të Bajmën kur jo vetëm të fëmijërisë. Kur më bie për herë të parë në dorë një kopje e Huckleberry Finn-it, kjo është mbasi kam lexuar Tom Sawyer-in ta kom përpara. I mungonin një 10 faqe nga fillimi, sepse ishte një botim shumë i vjetër. Që ende e kam. Kështu që u deshta filloja nga faqja 20, po themi. Librin dhe më qante fillimisht zemra që Tomi ishte shumë pak në të. Se kërkoja Tomin unë, e kërkoja domethënë vazhdimsinë e asaj gjësa. Të gjithë ato që kanë lexuar Tomin, të hakët verifikojnë kërkojnë vazhdimin. Kërkojnë vazhdimin asaj. Por ndërsa hyn në libër, ndërsa arrin, po themi te 2 të 3-tat e tij, fillon pasaj edhe e kupton që kjo është po aq e rëndësishme, është tjetër gjë komplet, po që ka të rëndësishën e vet. Kjo që theti është shumë e rëndësishme edhe për një gjë tjetër që ne nuk mund mbetemi në peng për të kërkuar të njëjtën gjë kur ndryshojnë situata, domethënë ne duhet të kuptojmë që kanë ndryshuar ato, siç mund. Nuk mund të kërkojmë për shkakun që të sillemi si Tomi dhe kur kemi kaluar 20-at ose 30-të dhe pavarësisht se e pëlqejmë atë gjë, pra kemi ndryshuar, kemi kaluar një hap tjetër në tek pikë dhe ndaj na vjen keq vërtet, por duhet të kuptojmë që kjo është. Në fund na vjen prapë mirë. Okej, okay, unë falenderoj shumë për kohën sot. Miq dashur, ishte një bisedë mbi aventurat e Tom Sawyerit, roman për fëmijë i vitit 1876, Roger. Mbaruam këtu në klubin e mëqyesit. Është koha tani për muzikë Rumor Mill nga Rudimental. Fundjavë të mbarë. Fundjavë të mbarë dhe ty Gimi, faleminderit.